Në redaksin ton, kanë ardhur shpesh denoncime të individve apo grupeve të ndryshme për pagesat e munguara nga pronarët, të cilët jo rallë tregojnë jo korrekt ndaj punonjësve të tyre. Por me një denoncim për mosdhënie pagash nga punonjës të institucioneve shtetërore, u ndeshëm për herë të parë. Shkaku i kësaj anomalie që ka krijuar problematika sociale tek një grup i madh punonjësish të spitalit të Peqinit, duket se ka qenë largimi i drejtoreshës që si titullare do të duhej të firmoste borderon e pagave. Janë plot 42 punonjës që nga sanitaret, shoferët, mirëmbajtësit e deri tek mjekët dhe infermieret, të cilët presin kalimin e pagës në bank. Për ta kuptuar më mirë këtë situatë s'pak normale, para 2 javësh ishim vetë në ambientet e spitalit të Peqinit, atje ku takuam shefin e financës, i cili me sa shihet i ka duart e lidhura. Sot do bëjnë pagat? Po, jo sot. Vjen drejtuesi, merr firmën. Ka ardhur drejtuesi? A ke poshtë? E dini që kam shumë se një muaj punojësit pa marrë rrogat? Problematikë, unë kam adresu tek drejtoria, më thanë, sa po të vi drejtuesi ri, do bëjmë edhe pjesën e pagës. Pra nga ajo që na thot shefi financave, 42 punonjës duhet të presin sa të vi drejtori, se pa drejtor të ri nuk ka paga. Duhet drejtuesi ri që të merrin 42 punonjës e rrogën? S'është problematikë që adresohet tek unë, kupton? Po kush mban përgjegjësi që një spital i tërë po hynte në muajin e dytë pa paga? Nuk ka zyrtar që mund të flasë në fyr për ashtu. Sa vokarët nuk është prezantuar kohë me punonjësit. Nuk e kuptojmë pse u skuqkaj shumë shefi, por ne duam siguri për kalimin e pagave. Prandaj zbresim një kat më poshtë, aty ku përballemi me drejtorin e sapo emëruar. Përshëndetje, si jeni? Zoti Armali jeni? Ndej, po. Kamila, gazetare Piranjave. Po. Jeni në dieni që 42 punonjëse janë pa paga? Unë tani po prezantoj. Çfarë masë do merrni? A do kthejnë pagat për gjitha punonjësit? Si është e mundur që duhet të vinte drejtuesi i ri për të marrë pagat punonjësit të spitalit? Kush di bënte përveç drejtuesit? Po pse nuk është marrë masë më përpara? Keni dini? Po ka qenë procedura. Ju uroj mirë se ardhin dhe shpresoj mos ketë problematika të tjera. Dhe a u zgjidh kjo situatë? Mjafton të shohim këtë mesazh që na erdhi 2 ditë më parë për të kuptuar se burokracitë vazhdojnë të mbajnë peng pagat e 42 halexhinëve, të cilët kanë një muaj e gjysëm që kontrollojnë çdo ditë bankomat. Prandaj po udhëtojmë për herë të dytë drejt Peqinit dhe kërkojmë të kuptojmë se çfarë po ndodh. Por nga punonjësit nuk është se marrim shumë informacion. Përpara kameras asnjëri nuk ka guxim të pranoj vonesën e pagave për rreth 6 javë. Frika e vendit të punës është më e madhe se sa nevojat e përditshme që ata kanë në familjet e tyre. Ka rrugë? Po, unë nuk jam në pjesë në spitalin. Po. Dhe i merë? Po. Sa po bëni? Se i morë. A i kemi mamë për rrugët, më? Ne nuk pa, se pa, se... Po për vetën të një kemë. Mund të punoni dhe për rrugët. Për rrugët i marë. Nuk të flasë sa, asë i gjë. Sa ke për rrugët, kemi dy muaj. Për ju kemi marë. Për që të nuk ka ndodhur që punojset e një institucionit të thonë nuk mund të flasim. Do shta frika e drejtorit të ri, frika e vendit të punës, se dim. Por që në kanë të aftë të punojnë pa rroga, çfarë sistemi? A i keni marrë rroga? Personat që na kanë dërguar mesazhin, asë nuk na përgjigjen, duke na dhënë një panoramë të qartë të formave, thuajse diktatoriale, me të cila drejtojnë institucionet tona. I vetmi që mund të na japë shpjegim për çfarë po ndodh, është drejtori i ri, me të cilin ritakohemi pas vetëm 2 javësh. Tani unë erdha sërish të të pyes për rrogat e punonjësve. Po, dje kemi hedhë sistem. Janë hedhur dje në sistem? Po. Dje më ka ardhë njoftimi që rrogat nuk janë marrë. Po, janë hedhë sistem, sepse na erdhë në nënshkrim elektronik. Nga... Sa po pyeta tani dhe disa nga punonjësve dhe më thanë që nuk janë marrë akoma rrogat. Së vërtet. Rrogat si janë marrë, sepse dje janë hedhë sistem. Kemi pas probleme me nënshkrimin elektronik, na erdhë, dhe tani i regjistruam. Besoj se nesër kalon gjitha. Me këtë siguri që na foli drejtori, besoj se e mbylli misionin ton. Apo ende jo, më mirë shikoni mesazhin që sapo na kanë dërguar.